Më kërkesë të partive opozitare, kryeministri Kosovës Albin Kurti raportoi para Kuvendit për draft-statutin e propozuar nga Perëndimi për themelimin e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe. Në Kuvendin e Kosovës u zhvillua debati ashpër të premten, deri vonë për ҫështjen e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe me akuza dhe kontrakuza të partive opozitare dhe atyre në pushtet. Gjatë një raportimi në Kuvend, por herë të parë që nga takimi fundit në Bruksel, kryeministri Kosovës Albin Kurti tha se projekti i statutit për Asociacionin e Komunave me shumicë serbe i paraqitur nga diplomatët evropian dhe amerikan e ndërpret trashëgimin mosnjohëse të Republikës së Kosovës, që ishte qimentuar, siç tha dhe në marrëveshjet e mëhershme të vitit 2013-2015. Kryeministri raportoi rreth takimeve të një javë më parë në Bruksel me udhëheqësit e vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, presidentin francez Emmanuel Macron, kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrin italian Giorgia Meloni. Në gjykimin tim politik, drafti ka një qartësi sa i përket njohjes së Republikës së Kosovës si një shteti pavarur, në të cilën serbët do të jetojnë në përputhje me aspiratat multietnike të kushtetutës dhe pa qëllim tjetër dëmtues apo minues për Republikën, në njohje të shtetit sovran dhe integritetit ton territorial, tha kryeministri Kurti, duke hedhur poshtë akuzat e opozitës që ai e ka pranuar se etnicën, siç para pëlqente Kurti ta quante kur ishte në opozitë. Marrveshjen për Asociacionin të vitit 2013, sipas Kurtit, drafti fundit perëndimor për Asociacionin qartazi nuk është se etnic, ashtu siç parashinin marrveshjet e vitit 2013 dhe 2015, sepse, siç thot Kurti, asnjësoj do të ishte edhe pa diskutueshme.